proces zgjedhor? Mesazhi është shumë i qartë. Beratasit duhet të bëjnë atë që kanë bërë në vazhdimësi, çdo palë zgjedhje, së pari duke treguar qytetarinë dhe duke u drejtuar në kutitë e votimit. Unë besoj që çdo qytetar duhet patjetër të tregojë zërin e vet duke votuar sot dhe unë besoj që pjesëmarrja është e rëndësishme. Ndërkohë, për sa i përket asaj çfarë duhet për Beratin, besoj që të gjithë beratasit e kanë shumë të qartë se kush do të jetë zgjidhja dhe zgjedhja për ditën e sotme. Edhe jam i bindur që gjatë gjithë ditës ne do të shikojmë një ditë shumë normale, në fakt siç ndodh çdo proces zgjedhor, që qytetarët shkojnë, shprehin vullnetin e tyre lirshëm dhe më pas besoj deri nga mesdita e ditës së nesërme do të kemi dhe rezultate. Zoti Demo, keni ndonjë merak për ndonjë projekt që do duhet të vazhdojë, duke qenë se e keni drejtuar këtë bashki për 6 vitet e fundit? Unë kam shumë meraqe, sepse pavarësisht se në Berat është bërë një transformim i jashtëzakonshëm, në mënyrë absolute ne kemi shumë nevojë akoma për të bërë përmirësime të mëtejshme dhe aq më tepër që vetë sfidat që koha sjell kërkojnë detyrimisht edhe investime dhe përgjigje të reja. Jam i bindur që ai i cili do të drejtojë Bashkinë e Beratit nga dita e nesërme do t'i çojë përpara këto projekte dhe patjetër do të ketë mbështetjen time maksimale si deputet i qarkut të Beratit. Dhe këtu nëse mund të përmend disa nga projektet, gjithsesi unë jam supersticioz zakonisht nuk para them projektet, sepse njerëzit e kanë mësuar që unë i përmend vetëm kur ato fillojnë punë, po ka disa surpriza shumë të bukura për Beratin duke filluar nga viti 2026. Faleminderit. Po ju ka munguar zoti Rama në këtë fushatë, duke qenë se ishin zgjedhje të pjesshme? Apo s'ka qenë e nevojshme? Kryetari i Partisë Socialiste kuptohet që në çdo proces zgjedhor që ne ndërmarrim, prezenca e tij fizike nuk është detyruese për një arsye shumë të thjeshtë, sepse Partia Socialiste, atë mekanizëm që ka nga pikpamja e organizimit elektoral, patjetër që ndiqet me shumë vëmendje nga të gjitha strukturat e Partisë Socialiste dhe patjetër nga kryetari i Partisë Socialiste. Këto janë zgjedhje të pjesshme, afatet kanë qenë më të ngushta. Jemi të sinqertë, domethënë afatet zyrtare kanë qenë vetëm 7 ditë, pothuajse, dhe patjetër që unë besoj në të pesta bashkitë që zhvillojnë zgjedhjet ditën e sotme, Partia Socialiste ka marrë angazhimin maksimal për sa i përket organizimit territor, për të garantuar që të pesta bashkitë të vazhdojnë në atë projeksion politik që kanë treguar gjatë viteve të fundit. Beratin e fituat me afërsisht 60-61% përballë zotit Zija Ismaili. Afërsisht 62, po, dakor. Se këto janë gjëra që s'harrohen kollaj, se çdo 0.1% është shumë mund, më beso. Për zotin Shkarpa keni një, le të themi, pasqyrim, pra ju duket kandidat i fortë për zotin Pavlo Shkarpa? Shiko, unë nuk kam komentuar kandidatët kur garoja vet, jo më të komentoj kandidatët e kandidatëve. Kështu që.